Fundjavën e kaluar, një numër i madh mërgjimtarësh morën rrugën e kthimit për në vendet ku ata jetojnë. Fluks pati edhe nëpër pikat kufitare të Kosovës, ndërkohë afër kufirit të Merdarës, përderisa mërgjimtarët po prisnin në kolona një polic shihet, teksa konfrontohet me një qytetar. Në pamje që kanë ardhur në adresë të medias shihen teksa qytetari afrohet dhe i flet policit, ndërsa i shtyn me duar, duke përdorur tone të larta në këtë përplasje, ku shjetime mbërtit mund dëgjohet të thot ai ndër të tjera në këtë përplasje me zyrtarin e policisë. Banka Qendrore e Republikës së Kosovës ka apeluar te qytetarët për kujdes të shtuar ndaj një fushate mashtruese që po qarkullon aktualisht përmes mesazheve SMS. Sipas BSK-s, këto mesazhe paraqiten në mënyrë të rreme si njoftime nga bankat komerciale me qëllim mashtrimin e qytetarëve dhe vjedhjen e të dhënave financiare. Mesazhet e dyshimta mund të përmbajnë lidhje të rreme dhe kërkesa urgjente për veprim, prandaj qytetarët këshillohen të mos bien prej tyre. Për të garantuar sigurinë online, BSK-ja u rekomandon qytetarëve që të mos ndajnë kurrë të dhënat e kartave bankare përmes emailit, SMS apo telefonit me persona të paautorizuar, si dhe të shmangin hapjen e lidhjeve të dyshimta ose klikimin në mesazhe që kërkojnë veprim të menjëhershëm. Po ashtu, qytetarët këshillohen të mos kryejnë pagesa apo të vendosin të dhëna bankare përmes lidhjeve të dërguara në SMS, të përdorin vetëm faqet zyrtare dhe aplikacionet e verifikuara të bankave, si dhe të shmangin regjistrimin e të dhënave të kartave në platforma të pasigurta. BSK-ja po ashtu rekomandon aktivizimin e njoftimeve për çdo transakcion dhe kontrollin e rregullt të historisë së pagesave dhe transfertave, ndërsa çdo mesazh i dyshimt duhet raportohet menjëherë te banka apo institucioni financiar përkatës. Familja veprimtarit Hakim Meri kritikon kryetarin e LDK-s Lumira Abdigjiku për ta quajtur disa figura politike mercenar selektiv. Sipas tyre, akuzat duket se aludojnë te Agim Veliu, i cili guxoi të flasë ndërkohë që sipas kritikëve të gjithë ata që mbështetën Hashim Thaçin për president kanë qenë mercenar të vërtet. Shkrimi vë në pikpyetje përgjegjësinë e Abdigjikut për humbjen e LDK-s dhe akuzon se pa dorëheqje po i shërben interesave të partive të tjera si lëvizjave të vendosje dhe guxo, duke shkrirë LDK në favor të tyre. Autorët paralajmërojnë se nëse vazhdon kështu, Abdigjiku mund të mbetet i njohur jo si reformator, por si kryetari që dobësoi partinë e Rrugovës. Në vim, shkrimi i plot, Lumira Abdigjiku kundër Agim Veliut. Lumira Abdigjiku, siç duket, ka shpikur një profesion të ri politik, mercenari selektiv, apo aludon me Agim Veliun vetëm se guxoi të flasë, por harron se mercenarët e vërtet në LDK kanë qenë të gjithë ata që i shtruan qëllimin e kuq Hashim Thaçit për president, edhe pse ky i fundit e kishte masakruar LDK në Rrugovës në të gjitha drejtimet. Tani pyetja që s'po merr përgjigje është kjo, për cilin mercenar kishte fjalën Lumiri? Isën apo Agimin, sepse realisht të dy e kishin bërë Thaçin president, teksa Thaçi njihet si iniciator, organizator dhe urdhërdhënës që kishte drejtuar dhunën ndaj politike ndaj LDK-s. Agim Veliu sot del si kryenëritës i vonuar i zgjedhjes shpëtuese brenda LDK-s, pas humbjes së zgjedhjeve të 28 dhjetorit 2025, por çuditërisht nuk i përmend kurrë vrasjet politike, as shikun, as dosjet, as atentatin ndaj vetes. Ndërkohë Lumiri thotë, do ta marrë përgjegjësinë për humbjen e LDK-s. Mirë, por përgjegjësia, pa dorëheqje, është si pendimi që s'vlen asgjë. Nëse nuk largohet Lumiri realisht, po i shërben kauzës së Hashim Thaçit, duke shkatruar elektoratin e fundit i dekist. E bukur është kjo, në të njëjtën kohë ai po ndihmon lëvizjen vetvendosje dhe guxon, duke e shtyrë elektoratin rrugovian të emigrojë masivisht. Pra Lumiri na del politikan multifunksional, punon për shikun, duke u zbrazur LDK-n, punon për lëvizjen vetvendosje duke ja forcuar elektoratin, e kështu mirë ka, punon për guxon duke ja trashëguar strukturat, edhe këto mirë ka, dhe në fund thotë se po i ringjall LDK-n, një mision i suksesshëm. Për të gjithë, përveç për LDK-n, nëse vazhdon kështu, Lumira Abdigjiku nuk do të hyjë në histori si reformator, por si kryetari që i shkriu LDK-n për të gjithë të tjerët. Lumira vazhdo se njeriu ndonjëherë duke bërë keq, ton edhe mirë.